Mirdita si të u takojnë fiseve të Shqipërisë veriore dhe kanë luajtur një rol në historinë shqiptare në kohën e re e që i tejkalon pa dyshim fiset e tjera malore. Në vitin 1812, mirditasit kundërshtuan urdhërin e Ali Pash Tepelenës për të masakruar kardiqiotët e lidhur. Siç dihet nga historia, në ushtrinë e Ali Pashës kishte edhe mirditas. Qenë pikërisht këta mirditas që në vitin 1812 bën aqë shumë emër, sepse tek hani i Valares kundërshtuan urdhrin Ali Pashës për të masakruar kardiqiotët e lidhur. Francezi Samson Clever, ish general i ushtrisë Ali Pash Tepelenës, e përshkruan kështu këtë ngjarje. Aliu u ngarkoi mirditasve masakrën, u dëgjuan përshpëritje në radhët e tyre. Aliu kujtoi se do të ishte puna për shpërblimin dhe nuk u avuri veshin. Ndrek Gazulli, komandant i mirditasve, doli përpara dhe me zë të sigurt tha: Ali Pasha, urdhrat tuaja ne na fyejnë. Ne nuk jemi armatosur të luftojmë kundër njerëzve të çarmatosur e të mbyllur. Lërini të dalin kardiqiotët, jepu armët e tyre, të njoftohen për të mbrojtur dhe ne do të dim të luftojmë. Mirditasit nuk janë për të shërbyer si gjelat. Fama e mirditës mori dhen. Urdhërin e kopshëm për masakrimin e kardiqiotëve e zbatoi Thanas Vaja. Konsulli francez në Shkodër Alexander de Grand në fund të shekullit 19, ndër të tjera, do të shkruante: Në këngët shqiptare, kur vajtohet një betejë humbur dhe heroj të rënë, për dështimin e pësuar ja lën fajin mungesës së mirditasve në radhët e tyre. Mirditasit popullojnë në rajonin që kufizohet në perëndim me Zadrimen, në lindje me malet e Dibrës, në veri me Dugagjinin dhe në jug me Matin. Territori i fisit në pjesën dërmuese përbëhet nga toka kodrinore, që arrin lartësin deri në gati 2000 metra. Me pozitë strategjike, mirditasit sundonin rrugët hyrëse të Prizrenit dhe Tiranës për në Shqipërinë veriore. Veçanërisht në rast konflikti me Malin e Zi, për Turqit ishte e rëndësishme të siguronin përkrahjen ose të paktën mirëbesimin e mirditasve. Deri në fillim të shekullit 20, vizita e mirditës nga të huajt ishte një çështje aventure dhe jo krejt e parrezikshme, pasi atje, sikurse siguronte konsulli francez në Shkodër de Grand, përfundonte pushteti i organeve turke. Mirditasit ndaheshin në 5 bajraqe: Oroshi, Fandi, Spaqi, Kushneni dhe Dibri. Si të një fisi e me këtë edhe të një gjaku, ishin vetëm Oroshi, Kushneni dhe Spaqi. Dibri dhe Fandi, si duket, janë bashkëngjitur vetëm në pjesën e parë të shekullit 19. Si pas numërimit austro-hungarez të popullatës më 1918, 5 bajraqet e mirditës numëronin gati 2400 shtëpi me rreth 17.000 banorë. Qendra e mirditës ishte Oroshi, ku kishin rezidencën e tyre si prije si fetar, ashtu edhe ai i fisit.